Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje Bielorusisë që të pranojë ofertën e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, i cili në cilësinë e kreu të OSBE-s propozoi që të jetë ai ndërmjetësuesi për zgjidhjen e krizës politike në Bielorusi. Departamenti i Shtetit thot në deklaratë se mbështet protestat paqësorë që po zhvillohen në Bielorusi. Dërko burime për report televizion bëjnë me dje se edhe Rusia mbështet qëndrimin e ramës, ndaj krizës në Bielorusi. Kreu i qeverisë shqiptare ka zhvilluar një telefonat me ministrin e jashtëm rus, Sergej Lavrov, i cili në emër të Rusisë mbështet pozicionin e Ramës për dialog me spalëve në Minsk. Ndërsa Rama nëpërmjet një postimi në Twitter njoftoi se është duke pritur aprovimin e të dyja palëve politike dhe se Shqipëria bashkë me Suedin janë duke bërë më të mirën. Në Minsk, OSBE nuk shkon për selfie në protest, por për të komunikuar me qeverin dhe opozitën, qka kërkon aprovimin e të dyja palve. Dhe si gjithë një ndërkoj që bëjeja si e tëre disa shteteve kryesore të saj e kanë bështetur nismën e Shqipëris dhe pëpunojnë gushtësisht me ne, shkruan Kryeministri Edi Rama në Twitter. Kryeministri Edi Rama në këtë mision bështetet edhe nga bashkimi Europian, që një ditë më parë njoftoj se nuk i nje zjedjet në Bielorusi. Kriza politike në Bielorusi ka njësur pas kontestimit që pëbojnë po mira qytetarë të cilët nuk njojnë rezultatin e zgjedeve dhe pretendojnë se ato e vjedhur nga presidenti Lukashenko, që ka 26 vjet në pushtet.